Të nderuar shikues, rikthehemi edhe me pjesën e dytë të përballjes së gjirës së 7 në kuadër të Ligës Unike në Kongresin e Femrave. 33 me 63, për sipër 30 pikëve flamurtarit pas pjesës së parë. Përshin edhe statistika, qereku i dytë ishte fatal për ekipin e Penzës, 36 pikë të pranuara nga Vashat Peane. Vetëm 15 i realizuan dhe u krijua kjo e përsi e thell. Do të shojmë në këto 20 minuta si do tjetë përgjigja e të përgjedhurave të Bujar Ljocit, vazhdan të shtan Cardwell e Penzës, teksa në anën tjetër Omer Bashësh realizon 14 tentime nga loja, i ka pasur playmakerja Kerrion Cardwell, vetëm 5 pikë të realizuara, dy herë ka qenë sakt. Pasimi mirë tani për Saranda Dacin, e cila realizon. Është pika e 9 nga Saranda Daci pas pjesës së parë tek flamurtari, 20.6 kërcime, 4 asistime i kishte Sofia Jacobson, ndërsa double-double realizoi. I ketë ndonë këbo, 14 kërcime, fantastik ishte ndonë këbo. Në 14 minuta loj, në 14 pik tjera tash mu ka dhe Samra Amerbashic, Benali nuk qëllan, luft për atop, e fiton përkosisht Samra Amerbashic, me gjitha të përfundon topi jash, nuk arin të e mban brenda vijave. Tek Penza, vetëm Leila Amerbashic ka realizuar pik dyshifrore, 11 sësh nga jo Krasniqi. Situaci. Leila Amerbashic. Nuk ka ku për diçka më tepër e patë. E quajti jashtë topin Leila Amerbashic. Përfundoi 24 sekundat për sulmin e ekipit të Penzës. Sa e do të kenë forcë Peanet, do të shojmë. Për të jam më mushin të kësa Leila Amerbashi që është zëvendësuar. Mushi Samra Amerbashic, mirë to për 3, nuk është e sakt. Në topi e Neriona Krasniqi. Nëset në kundërsojmë Krasniqi. Tek Daci. Nga gjysmë distanca, Saranda Daci nuk realizon topin duar të Jacobson. Ben topin tek Samra Amerbashic, nuk qëllon. Cardwell e merë topin. Dhe pasën në mënyrë të gabuar tek Benali, cila kupton atë pasim. Bashve prime mjaftë mira të Vashave, të flamurtarit që blokohet të Jacobson. E në anën tjetër nuk do të gabën Saranda Daci me pikën e saj të 11, barazohet me pikë me Leila Amerbashicin. Samra Amerbashic në anën tjetër daljet personale e gjukës. Gjuajtje të lira janë për Samra Amerbashic. E që lanë të parën. Liga e 15 e saj. Qashtë në jetë pikë nga Samra Amerbashic. Personale nga Mirto. Krasniqi.
Drake Doci. Realizon Saranda Doci. Edhe 2 piktoria për të. Nërsa ka një tjetër personale nga Ermelinda Gjuka. Jacobson tek Mirto. Simi Bukur tek me mushe. E cila i gjenë Samra Mërbashiqin për sëri personale. 2 të lira për Samra Mërbashiq. Sakt, është Omer Bashiq. Me 68. Personale edhe njëherë. Ermelinda Gjuka vetëm në këtë qerek, në këtu qaste, i shkakton 3 radhazi. Do të kemi time out, kur flamurtari po e rua në avantajën e kriuar në pjesën e parë, pra përfundoj pjesa e parë me përsi prej 30 pikëve dhe pavarësisht që Penza po mundohet në këto qaste, Vlonjatet po e ruaj në avantajën. Tashmë dy lojtare tek Penza me pikë dy shifrore. Edhe Saranda Doci ka 13 pik, ishte vetëm Lila Amerbashi që kishte realizuar. Pra nga ora 19 vjen dueli derbi kosovar ndërmjet Prishtinës dhe Bashkimit. E ndeshje transmetohet në K-Sport. Do të shohim a do të arrin në Prishtina të i revanshojt Bashkimin pas humbjes së shkaktuar në kuadrët e Superligës së Kosovës si javën që lan pas. Apo Bashkimi do të vazhdojnë pa humbje në vitin 2023. Pra 13 fitore në paq takime në kuadrët të Superligës së Kosovës në konkurencën e femrave i ka ekipi Bashkimit. Në Ligën Unike edhe pse ka startuar dobët me 3 humbje në 3 gjirot e para, u këndel dhe tani ka 3 fitore radhazi ekipi Prizrenas, e që e thash është ende pa humbje në vitin 2023. Vine dhe 2 piktoreja nga Saranda Doci. Nuk ka pik në këtë sulm nga Ndongbo. Benali plëtsisht e lirë për 3, nuk është e sakte, e merë dhe njerë kërcimin një kjetën të ngë, bo ljuf për ato për të kësa ka personalje në solim nga Jacobson dhe i Eriona Krasnicit, më kërkues edhe më ljuftarake në këto momente vashat e Penzës. Doci të në tënë airball i saj, to vinë duar të Eriona Krasnicit. Zeka do të në tënë për 2 i shkurtër të në timi i saj. Gjuka e ka marrë topin për ka gabuar në hapa të i humbur i Penzës. Jacobson e në topin të e teja me mushi, nuk ka pik. Doci e kupton pasimin e saj. Benelli
Krasniqi. Bukur tek Daci, por blokohet kësaj radhe Saranda Daci dhe ka luajtur e fundit. Ndërsa ka dhe teknike ndaj Saranda Daci, e cila kërkoj shpjegim nga referi, ndërsa kërkoj edhe personale në rastin e fundit, por u ndëshkua me teknike. Apo jo sportive, një gjuajtje të lirë do të e ketë Sofia Jacobson, kosha shënuesja më e mirë e flamurtarit e qëllon. Nënt kërcime i ka, vetëm një kërcime mungon në Jacobson. Në fakt, double-double ka tani. E ka marrë dhe kërcimin e saj të gjit. Time out i kërkuar nga Bujar Ljoci. Double-double nga Sofia Jacobson. Fenomenale. 6 asistime i ka, 10 kërcime. Lojtarja më e shkurtër në fush të ekipi flamurtarit. Sofia Jacobson me 21 pik, 10 kërcime, 6 asistime. Definitivisht lidere e flamurtarit. Ndërsa Ndong Bua ka mbetur në ato 14 pike, 14 kërcime. Nuk është inkuadruar më në luaj pas atyre 14 minutave të para që luajte. 17 piki ka Samra Amberbashic, e cila i ka marrë dhe 4 kërcime, shifra fantastike nga Vlonjatët. Në anën tjetër, Saranda Daci më e daluara, 15 pike, 5 kërcime. Në pak se 5 minuta luaj deri në përfundim të çerekut të tretë të ndeshjes. Jacobson. Penalty tek me Mushi. Amerbashic deri në fund. E fitojnë luftën me motrën e saj Samra Amerbashic, që realizon për 41 me 71 kthehet e përsia prej 30 pikëve. Krasniqi tek Zeka. Amerbashic. Leila Amerbashic, bukur deri në fund, shkan për të realizuar. Penalty. Jacobson, edhe njerë penalty. E kuptoj mirë, Saranda Daci atë pasim, dojë gjithë shka. Zeka për 3, nuk është sakt, jeta Zeka në të halet në atë këndusën. Teksa në anën ti të realizën Samra Amerbashic. Daci edhe ajo do të tentuan për 3, edhe tentimi sa i shkurtëm, me gjitha të e merë për sëri topin, e asë në tentim për ta përmirësuar vetën nuk arin të bënë këtë gjë. Jacobson tek me Mushi, Myrto ga bënë hapa. Krasnil që rikëtan topin e loj, tek Cardwell. Nuk shka pasimi të kë Saranda Daci. Amerbashic e preuat pasim luajtje fundit. Krasniqi tek Daci. Eriona Krasniqi për 3, asentimi saj nuk përfundon brenda. 8-23 me 7-13.
Te jam e mushe. Nuk qëllan. E merë topin Jacobson. Shumë luftarake me mushi. Myrto dëtën tam për trishe. Nuk është e sakt. Krasniqi kësaj radhe merë kërcimin. Asim fantastik i dacit cila e përmirësën bashkëtarën e sa jeta Zekën, nuk qëlloj Zeka, dacit e muri kërcimin realizojnë, ndërsa të të ketë edhe një gjuaj tjetë lirë. Kjo është e momenti kur undalë në mënyrë të paliuar Saranda dacit, e cila e realizojnë dhe pikën e sajtë 17. E që lënë edhe gjuajtje në lirë, 18.7 kërcime nga Saranda Daci. Ja po munduhet rezistan. Edhe një tjetër kërcimi Dacit. Krasniqi. E një una Krasniqi. Dajet në mënyrë të paliuar. Edhe njerë dhe tjetë në vjenë e gjuajtje se lirë, pikët e vetme, Sonte i ka realizuar nga kjo pozitër, Jona Krasniqi, 4.4.4 nga vjenë e gjuajtje se lirë. Vazhdan tjetë 100% e sakë nga kjo pozitë. Krasniqi që i ka 5 pik. Të gjitha pra. Nga të lirat bjene dhe pika e 6. 28 me 73. E mushi top i vjedhori. Amer Bashiqit me gjitha të vjedh topin edhe Benali. E në në tjetër pa problem asistimi. Jacobson për Romer Bashri që realizat. Asistimi i teti Jacobson ishte kë. I duon edhe 2 asiste për triple-double. Krasniqi deri në fond shka në Riona Krasniqi. Për 2 pik të reja, pika e teti saj. Gabim në hapa. Disa momentet e mira tani për ekipin e Penzës që po mundohen të e shkrijin avantajin e lartë. Dhe du të kemi zëvën cim të këpenza. Duket që Krasniqi do të zëvën cuhet, por në loj këthejt bojku. Ndërsa ishte Riona Krasniqi që i realizoj 4 pikët e fundit të ekipit e Penzës. Pikër është ajo zëvën cuhet. Omre Bashiq. Shkon pasimi të Daci e cila realizon 20 pik nga Saranda Daci. 52 me 75 Omer Bashiq. E këmbyrto. Një vizje fenomenale e Sofia Jacobson. E realizon edhe 2 pik të reja. Omer Bashiq në anë tjetër nuk ka personale. Me gjitha të topit do të vazhdojnë të akojnë ekipit të Penzës. Ishin të fundit ato të flamurtari që luajtë në top. Qaj ma oti kërkuar nga Bujar Ljuci. Po, tentojmë për anë e të rikëthea në lojë, por sa dhe të kemë forës, jemi tashmë në sekundat e fundit të qereku të tret dhe po vazhdojnë avantajë i theli i ekipit të flamurtarit. Vlënjatët e udhequra nga Sofia Jacobson, 23.12 kërcime, 8 asistime. Fenomenale, ndërsa 23.12 ka edhe Samra Amer Bashiq. Kjo ishte e lëvizja e bukur e Jacobson që i realizoj pikët e sajtë të fundit.
sekundat e fundit. Qeriku të tretë të ndeshjes. Topi të i takon ekipit të Penzës. Bojku tek Taci e cila realizon. Penali. Tek Myrto. Rotje tjetër e mire Pejaneve, topi vjedhur, Taci tek Leila Omerbashi, deri në fund shkon, realizon 54-77, 4 pikë të shpejta nga Pejanet. Për të bërë edhe më interesante këtë përballje, teksa Leila Omerbashi që ndal në mënyrë të palejuar motrën e saj Sara Sambra Omerbashi. Dy të lira do të jenë 56-77. Shkrihet avantazhi prej 30 pikëve, megjithatë realizon Sambra Omerbashi. Ja, edhe në të dytën është e saktë. Cardwell. Kevin Cardwell. Deri në fund shkon, realizon në sekundat e fundit, do të shuar ma, do të arrinë të realizojnë mysafiret. Do të gjuan penalty. Në sekundat e fundit me gjasë do të e rishikojnë edhe njëherë rastin. Referët e ndeshjes, pikërisht e njëjta ndodhi edhe në fundin e pjesës së parë të ndeshjes kur Jacobson e realizoi atërishën nga gjysma e fushës, ndërsa do të shohim nëse do të pranohen edhe pikët e Benelit në sekundat e fundit të për të disa thash edhe më parë gjithçka në favor të ekipit flamurtarit, po funksionon sonte. Do të e shohim nëse do të pranohen këto pikë. Vazhdon e përsia e thellë e ekipit të flamurtarit, pavarësisht që Penza në fakt pati një çerek të tretë fantastik, por e përsia prej 30 pikëve e krijuar. Në pjesën e parë presin deri të e verifikojnë referët nëse do të pranohen pikët e Benelit.
Fillon edhe 10 minutë që i fundit të ndërua shikues. Bukur lëviz topit të ekipi i flamurtarit. Amer Pashic nuk realizon. Lejla Amer Pashic niset në kundërshton. Vujku këthen topin të Amer Pashic. Taci. Nga gjithë më distanca nuk realizon. Samra Amer Pashic që ka marrë topin. Penali. Me Mushi. Edhe njerë penali. Amer Pashic. Dhe të kemi të ndim nga Teamë Mushi që realizan kapitinja. Nuk jam pranuar me gjitha të pikët e Benelit në fund të qereku të tretë ndishës. Bojko rikta në topin e loj. Dhe Cardwell. Dere në fund. Cardwell realizan. Dhe në talet edhe në mënyrë të palijuar. Dhe vë të ketë edhe një gjuajtje të lirë. Kevin Cardwell. 9 pikë nga jo. Ta zëvëncohet Teamë Mushi. Kutet Amerikanja tjetër, Monique. Nuk e që lënë gjuajtje në lirë Cardwell, por Saranda Daci e merë kërcimin. Dhe realizon pikën e sajtë 24-9 kërcime. Një kërcimi duhet për double-double Dacit. Lërgë me mira tek Pinza. Sa në tjetët tabi humbur i lënjateve. Taci, tek Lejla Amer Pashic, bukur, realizon. Dal nga dal, Pinza, po afrohet në rezultat. Monique, tek Myrto. Dhe në topin tek Monique nga distanca realizat. Pikët e sajtë para për 64-83. Daci tek Amer Pashic edhe njerë Saranda. Daci për 3. Nuk është e sakt. Jacobson tek Benelli. Myrto. Benelli. Sofia Jacobson. Topi humbur ishte jashtë vijave Monique. Cardwell. Bojko. Zeka, pasimi fort i saj për Lejla Amer Pashicin. Nuk arriti të kuapat pasim. Jacobson. Të në dhe njerë nuk që lënë kësa i radhe.
Cardwell edhe njerë dyri në fund nuk realizan, por është ndalu në mënyrë të palejuar. Edhe njerë në vjenë gjuajtje së lirë. Që lanë të parën. E saktë në të dytën. Në nikë të Kupenali. Omer Vashic. Pa personale në gjasë ishte Zika. Po ajo që ka shkaktuar personalen. Jacobson, realizan Sofia Jacobson. Edhe njërë sakt. Daci tek Amer Bashic. Lufton për ato, për pak sa nuk e umbi, por e fiton për sëri Bukur. Zika tek Cardwell nuk realizan. Daci e merë për sëri kërcimin. Për të qëluar, Saranda Daci, 26 pike, 11 kërcime. Monique lufton për atop. Bukur tek Benali. Edhe njerë Jacobson, kësaj radhe nuk është e sa kërcim tjetër nga Saranda Daci. Dalë gjithçka Daci që sunte. Faqe një loj fenomenale. Tani edhe në pozitën e organizatorës Teksa është Omer Bashic që ka shkaktuar personale në sulm. Dhe të kemi time out. Penza po të tenton të rikthehet në luj maksimalisht. Një pjesën e dytë shumë kërkuese vashat Peane e përfunduan që rekun e 3, 25 me 16, ndërsa tani 16 është rezultati. Nërtu shkri në 17 avantajji, por definitivisht pjesa e parë dhe përsia prej 30 pikëve flamurtarit do të mund të dalë vendimtare në këtë përballje. Edhe pse po mundohen maksimalisht Peanet e udhequra nga Saranda Daci. Fenomenale, 26 pike, 12 kërcime, 4 asistime, 3 topat të vjedhur. 17 pike ka Lila Omer Bashic, që ndërsa tani pike gjyshifurore ka edhe Karrion Cardwell, 11. Por i ka pasur 18 tentime nga loja, vetëm 4 i ka qëlluar. 8 pik tjera për luan Eriona Krasniqi. Në pak se 6 minuta ndyri në përfundim të përbalis 68 me 85, pra kjo është përbalja e pari gjirës e 7 Ligës Unike të Femrave. Me njën nga ora 19 dhe djenë takimi tjetër ai derbi Kosovar dhe njët Prishtinës dhe Bashkimit. Topi humbur tani ekipit të flamurtarit. Nuk të regohen të vëmendshme Vlonjatët. Cardwell. Deri në fund. Edhe njerë gabon. Timi i 19 teksa në anën tjetër, Benali realizan pa problem. I ka 19 e Benalit. Bukur asni që të këtu atësi cila nuk qëlloj, por do t'i ketë dy të lira. Tre dy nga vija i gjuajtës e lirë është Saranda Daci. Pra e thash, double-double i saj, 26 pike, 12 kërcime.
qëllon edhe kësaj radhe të parën. Pikën e 27 të saj. E saktë edhe më të dytën. Tjetër personale. Penali, Amir Pashic, mbrojtje e mirë e Tacit, Zika, kek Krasniqit, deri në fund, nuk qëllan, luft për ato pe fitan. Amir Pashic, me gjitha të pa, topin e vjedhën nga Vanessa Bojku. Taci. Nuk shka pasimi tek Zeka e vjedhin topin Mysafiret Benali. Deri në fund për të realizuar dhe dy pik të reja. Nuk e lejojnë penzën të afrohët më tipër në rezultat. Mysafiret edhe njerë bukur Krasniqi tek Daci. 30 pik nga Saranda Daci. Pashic me Mushi nga gjysmë distanca, nuk qëllon, po shilim Myrton e vetmuar pa problem deri në fund për të realizuar 72-91. Daci Omer Pashic. Që rëzohet ka personalje me gjasën dhe i saj ndërsa gjithë qka është në regull me Lejla Amir Pashicin. Topi do tjetë anash dhe do të vazhdojnë takojnë ekipit të Penzës në 11 sekundat e ardhshme. Krasniqi që e rikëta në loj. Daci. Amir Pashic, tiri në fund, por nuk arriti të realizon e në kundër Solm Jacobson pa problem. 27 pik nga Sofia Jacobson, fantastike. Eriona Krasniqi në anën tjetër përgjigjet. Pikën e 10 të saj. Darja e 4 të këpinza me pikë shifrore. Zëvëndsohet Myrta. Bojko. Taci. Pasimi fort për Eriona Krasniqin. Nga Saranda Taci. Pashic, shkran pasimi, Bojko e vjedh. Krasniqi tek Taci. Zeka, Bojko, Saranda Taci. E nuk ka rinë të e kapë këtë pasim, Aslila Amir Pashic.
Samra Mërpashiç realizon. Realisht, kur kemi hyrë në 2 minutat e fundit tashmë, fitueset vetë se janë përcaktuar, nuk e lejon flamurtari. Të afrohet më tepër Penza në rezultat. Zika, ka 5 sekunda. Quan nga gjysmë distanca, në sekundën e fundit realizon. Kemi zëvendësim të flamurtari. E një tjetër tapi humbur i Vlonjateve. Rimona Krasniqi edhe një shkon vetë deri në fund, nuk qëllon. E në kundërsën realizon Tea me Mushi. Krasniqi tek Omer Pashiq. Deri në fund Leila Omer Pashiq që qëllon pikën e 19 të saj. Tashmë minuta e fundit vetëm do të kuptojmë rezultatin final të kësaj përballje. Tea me Mushi premton për 3, nuk është e saktë kërcimi i 13 i Dacit. Ja, me pashë ishte Eriona Krasniqi që nuk gabon. 12 pikë nga Eriona Krasniqi. E në anën tjetër, pikë të leta për Iketën Dongbon, e cila pas një kohë të gjatë futet në lojë dhe realizon pikën e 16. Vetëm në minutën e fundit e ka futur trajnerja Hasanaj, e cila në 14 minutat e para kishte realizuar 14 pike, 14 kërcime, ndërsa e realizon edhe pikën e saj të 16 dhe të fundit në këtë ndeshje. Përfundon dueli. Flamurtari arrin fiturën e thellë kundër ekipit Penzës. 10-19-9. Fantastike, Sofia Jacobson, 27.12 kërcime, 8 asistime, 27.7 kërcime nga Samra Mërbashi, 16.14 kërcime nga Iketën Tonkua dhe 13.1 tjera nga Benelli. E në anë tjetër të këpinza, Shkëlqeu Saranda Daci me 30.13 kërcime, por të pa mjaftueshme, 19.1 tjera i ka shtuar Leila Mërbashi që 12 e Riona Krasniqi. Të ndërrua shikues, vazhdojnë të qëndroni me ne, pasi pas pak qastësh, do të jenë në intervistat me trajnerët.
Ekipja e Penzës momentalisht është e papërgatitur fizikisht, se vonë jemi komponuar me disa lojtare. Vlora ka treguar një lojë hatashme kundër neve dhe me merit në kamuis. Qyrim lojë tjera që do të bëhet, mirë po me qësi angazhimi na që shë treguar sonte na qemi kërkun. Se prapo të thonë vonë ja kemi një servitjet edhe kemi deshtu një lojtare të huj që kemi prit pise një play, mirë po shie që o deshtim, që ka shkom që ka me thonë, uroj Vloren për fitoret bindë se sonte, se ishe shumë më e mirë se në. Faleminderit. Po, unë mendoj që duhet të theksojmë pikë së pari se ekipi Bashkimit ka mendoj unë të paktën diferenca me ekipin e Penzës, të paktën edhe në bas përforcimeve që ekipi kishte marrë. Vim nga një fundjavë pak edhe lodhshme për ne, sepse ne kishim finalet e kupës së Shqipërisë, të cilat u rivalizuan deri në sekondën e fundit, nuk e dija u ndoqët, por erdhëm dhe me disa gabime, disa korrigjime që duhet i bënim nga ndeshja e kaluar dhe që me shumë dëshirë dhe me detyrim duhet që ti aplikonim në këtë ndeshje. Ne luajm po prap se po e kthej pak në ekipin e Partizanit fokusin, po duke qenë se ai është një ekip pretendent në Ligën Unike dhe na pason neve, ne luajm përsëri me ata ditën e premte dhe kjo lojë ishte deri diku e udhëzuar për të jo stërvitur, por në vijim të lojrave që ne presim të bëjmë. Kështu që mendoj që këto ndeshjet e fundit na kanë bërë të reflektojmë dhe të vijim dhe të bënim këtë fitore dhe kontrol të ndeshjes. Atëherë të nderuar shikues, kjo ishte tëra. Flamurtari arrin fitore në kuadrin e xhirës së 7 në kundër Penzës 99-80. Ju vazhdojnë të qëndrojnë me programin e pasur sportiv të Art Motion, ndërsa nga unë Ulpiana, natën e mirë.